Të dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu emisionin Kombi Yn, kushtuar një ngjarje të rëndësishme, 110 vjetorit të krijimit të Federatës Pan-Shqiptare Vatra, në kujtimet e një nga krijuesit e saj, paraardhësi im, Kristof Loqe. Federata Pan-Shqiptare Vatra, mbush sot 110 vjet. Duke bërë kështu organizimi më jetë gjatë të shqiptarve në dy anët e Atlantikut dhe në parë botën shqiptare. Ajo u mbrujt nga dy faktorë, nga adedashuria e shqiptarve dhe ndikimi demokracisë amerikane. Patrioti Kristof Loqi është nismëtar i krijimit Federatës Pan-Shqiptare Vatra dhe ndoshta i vetmi dëshmitar i ngjarjes që ka shkruar kujtimet e tij rreth asaj ngjarje. Ka në këto kujtime sa fakte, dhe përjetime vetjake, të raporteve me figurat të tila sa të mëdha, por dhe kontraverse, si Noli dhe Konica, por dhe dëshmi faktike të ati qasti historik. Ka në këto kujtime edhe fërkime, hatërmbetje tipike mes shqiptarësh, që ndoshta e quan Kriston më vonë të jepte doreqe nga kryesia. Noli në kalendarin e Vatrës, botuar në vitin 1918, jep një përmbledhje telegrafike të fillimeve të Vatrës kur pohon se më 28 prill 1912 u themelua në salën e rishes së Bostonit në 227 Tremont Street Federata Pan-Shqiptare Amerikës Vatra pre shoqërive Besa Besën, Flamuri Krujës, Komtare dhe Dandyshja, nën kryesin e Atfanolit, komisioni i përkohshëm u zgjodh kështu, sekretar Atfanoli, arktar Lambi Qikozi, organizator të degve Faik Bekonica dhe Kristof Lohi, manageri djelit Kristo Kirka, inspektor të djelit Pascal Aleksi, Elia Tromara, Kosta Vasil. Në datën 14 korik, 1912 u mbajt në Lawrence Hall, 724 në Washington Street në Boston, i pari kuvent i Federatës nën kryesin e Zotit Lambi Kreshpani dhe u zgjodh i pari komision i rregullt i Federatës, kështu sekretari përgjithshëm i Vatrës dhe redaktori diellit Faik Konica, arktar Lambi Qikozi, kontrollor Kristof Loqi, Pascal Aleksi, Vangel Gjika dhe Josif Pani dhe manageri diellit Kristo Kirka. Gjithë kjo kuvend bajti një seancë të dytë me 28 korrik për të votuar buxhetin dhe një seancë të tretë me 11 gusht ku akseptoi dorëheqjen e kontrollorëve Kristof Loqi, Pascal Aleks dhe Vangel Gjika dhe zgjodhi në vend të tyre zotrinë Andrea Kristo, Koli Cakuraqi dhe Atfanoli. Por kjo histori është mjaft e shkurtër. Në të nuk ka ndonjë kujtim vetjak. Aty ku na vinë kujtimet e vërteta, vetjake, ku na vinë detajet, është pikërisht në kujtimet e Kristof Loqit, që u botuan në vitin 1937 në revistën Leka, me rastin e 25 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, në shenjë respektit të ti, si nismëtar dhe krijues i Federatës, ashtu si që ka shkruar ai dhe me gjuhën e kohës, po e sjellim këto dëshmi të tyre kujtimeve, këtu para jush. Çështja u ashpërua fort dhe përsekutimi i rrept filloi kundra nesh me burgime, me internime, me dënime të tjera, flet ai për periudhën e Turqisë. Sa jeta jonë u bë e padurur. Shumë nacionalistë u shtënguan të ikin natën me vapore ose me kajike, duke kaluar Adriatikun e disa muar edhe marët. Midis këtyre të dytve, isha dhe unë, i ri u shtëngova të shkojnë në Cakarin të Mallakasës, ku kishim 7 madhorin tonë në kryesin e Bektash Cakranjit. Po kur e pam që ishte e pamundur të qëndronim edhe në malet akoma, u nevojitëm të shpërndajemi, kështu që në mëngjes të bukur u gdhim në Brindisi me disa shokë dhe mbasi e pam që s'kishim shpresë të ktheheshim mëna dhe muarëm rrugën e gjatë dhe pas 10 ditësh mbritëm në Boston të Shteteve të Bashkuara. Natyrisht, në Boston s'mund të ushtronim avokaturën, por dhe s'mund të rrinin edhe pa punë, kështu që u shtënguam të hapim një restoran me klientë shqiptar punëtor të fabrikave të natikut në Massachusetts.
por nuk shkuan 4 muaj dhe restoranti jon falimentoi se u shpërndan më të shumtit e klientëve tanë dhe nevoja na shtëngoi të çajm barkazi Shtetet e Bashkuara e të zëm vend në qytetin e bukur të Salt Lake City në shtetin e Utah, pranë Kalifornisë ku kisha dhe kunatin tem Kristo Poçi, që merresh atje me disa punëra. Aty qëndrova deri më 27 orë të vitit 1911. Natko shoqëria famoze shqiptare Besa Besën e Bostonit, që kishte organin e saj propagandues Diellin, që redaktonte fajkonica me titullin Dielli e Flamuri, nuk shkonte mirë me redaktorin e saj. Shqiptarët ishin ndarë në dy parti, për së cilave partia më e vogël favorizonte konicën, kurse ana tjetër shumica nuk e deshte. Kështu që zoti Konica u shtëngua të tërhiqje për redaksisë e cila mbeti vakante. Paria e shoqërisë Besa Besën atëre, sidomos dy antarët e saj, zotrinë Lampi Çikozi dhe Kol Rodhja, mu adresuan mua dhe më propozuan redaktimin e Diellit me një rrogë mujore prej $50 duke mu lutur ta pranoja. Sado që ishin gataruar me disa punë të fryqme dhe kisha vënë një bazë të mirë fitimesh tregtare, u shtëngova të pranoj atë detyrë dhe kështu me 27 orë 1911 lash fëmijën tim në Salt Lake City dhe erdha në Boston, Massachusetts, ku adetaret atij qyteti e rrethinave më pritën shumë bukur me entuziazm të patreguar. Të nesërmen merja përsipër redaktimin e Diellit. I shtënguar qysh në ditët e para, të vizitoj kolonitë ndryshme shqiptare të Shteteve të Bashkuara. Fillova që javën e parë të shëtit katun më katun, duke mbajtur konferenca e duke inkurajuar patriotët shqiptar në propagandën nacionale, e cila kishte marrë aso kohë një zhvillim me përparim të mjaftë. Qëllimi i konferencave ishte sidomos një bashkim të përgjithshëm midis kolonive të ndryshme dhe pikërisht të disa shoqërive shqiptare me një program të njëjtë patriotik në mënyrë që të pushonte antagonizma që kishin njëra me tjetrën, e cila ishte shkak i ndalimeve të përhapjes së ndjenjave kombëtare, pengim që forconin më tepër dhe intrigat e parreshtura të disa adetarëve tan që ushqenin mendime grekomane për dëm të kombit ton. Këtë qëllim e vazhdova me njaftësit palodhur me insistim dhe u trumbetova shpesher me anën e Diellit në një mënyrë bindëse me arsye të gjalla, më shumë se 3 muaj me 100 e ca konferenca, derisa konstatova se mundimet e mia nuk shkuan kot. Kolonitë e ndryshme u bindë më së fundi se duhet të bëhej një bashkim i përgjithshëm me një qendër Bostoni. Dita historike e 11 dhjetorit 1911 shënoi një periudhë të re për shqiptarët e Amerikës. Atë ditë arritën në Boston qindra shqiptarë si delegat të shoqërive të ndryshme, por dhe individ. Salla e gjerë e hollit të Rathbone u mbush plot. Sa shumë veta u shtënguan të qëndrojnë në këmbë dhe qindra të tjerë mbetën jashtë. Atë mbledhje u ndodh dhe Fan Noli, i cili ato ditë kishte ardhur nga Rusia, kurse zoti Fajkonica, me gjithë ftesat e shpeshta miqësore që i bën vetë dhe me miq të tjerë, nuk figuroi në atë mbledhje, me që shoqëria e indianës Gerë Indiana, që quhej Skënderbeu, e kishte emëruar përfaqësues e lutej të asistonte në atë mbledhje me rëndësi. Zotri Fajkonica u mjaftua të më dërgonte një letër e cila u kundua në mbledhjen, përmbajtja e asaj ishte kjo. I dashur zoti Floqi, e mora letrën tuaj sot pas dreke dhe ju kthej për irime për çalet, miqësia dhe nderimi që më thoni për fat të mirë. Jam fare i penguar të Diellin, asë dinja që kishit mbledhje këtë të Diell, ndonëse në 4 numra të Diellit ishte caktuar dita e mbledhjes, dhe zotnis Konica i dërgoj gazeta regullisht, dhe a i do mëftoj dhe kështu lidha gjetë për pas nesër. Ato që më thoni për bashkimin janë pëlqyera dhe padyshim duhet bëhet një gjefshim, një formul e drejt që ata mbarojnë paprishur punët që kemi trajtuar gjerë tani me shumë mundime, kemi komunitetin ton këta flamurin e kryes dhe nuk shohim ndonjë arsye që ta prishim. Është e udhës të prishen puna pa rregull dhe pa program, po jo punëra të ndërtuara me kujdes. Besoj se këto ti përqafoni e të më jepni të drejtë.
mbetem juaj me 5 fajkonica dora vet. Mbledhja kuptoj nga kjo let qëllimet e Zotit fajkonica që aju nuk e shite me sy të mirë një bashkim të ktil, për cilin nuk deshte të sakrifikonte shoqërinë flamuri kryes të formuar prej tije që numëronte 10-12 antar. Zoti Konica nuk ishte qef ta merja unë bajrakun, pra ndaj si ky si fanori, na qitnin gjithë një pengime. Këto I kishin kuptuar shqiptarët e atjeshëm dhe unë veçanërisht ja u diktoja her pasere me antë të djelit organit tonë. Kështu shënoj me pak fjalë shoqëritë që ekzistonin aso kohë në Amerikën e Veriut, të cilat ne mundoheshim të sajonim që të gjitha. Shoqëritë ishin këto, më e madhja, Së gjithash ishe shoqëria Besa-Besën, pasonte shoqëria Arsimi e Korçarëve, shoqëria Dallëndyshe e New Yorkut, shoqëria Kombëtare e Worcester, shoqëria Malli më Mëdheut dhe Përlindja e Jamestownit, shoqëria Lidhja, shoqëria Gjergj Skënderbeu, shoqata Hylli Afërdita, shoqëria Bashkimi, shoqëria Mirëbërëse, shoqëria Përparimi dhe Komiteti I Zotit Fajkonica Flamuri I Krujës. Posa u këndua lista e delegatëve të ardhur, unë si inisiatori I asaj mbledhje, propozova të zgjidhet një kryetar që do të kryesoj atë mbledhje, si edhe seancat e tjera që do bëheshin më vonë e që t'i bëja nder atë fanolit, propozova të zgjidhet aty si kryesonjës, po fanoli shpjegoi se kryesia më përkiste mua si inisiatori I asaj mbledhje, e cile isha njëkohësisht dhe organizatori I saj. Asambleja unanimisht, atëherë më zgjodhi mua si sekretar patriotin e zgjuar e të aftë zotin Lambi Kreshpanin. Kështu hapa mbledhjen duke shpjeguar me një fjalë të gjatë, historikun e veprimet tona, qëllimin e mbledhjes dhe më së fundi ju dhash fjalën në radhë oratorve që dëshironin të flistin. Pasi u shkëmbyen disa fjalime mes oratorëve të ndryshëm, një nga delegatet e dërguar, zoti Marco Adams, propozoi të zgjidhet një komision prej 4 vetësh, nga më të shquret midis nesh dhe si të tillë caktoi zoti Fanolin, Kristof Loqin, Fajkonicën dhe Pascal Aleksin dhe ky komision. Si pas shpjegimeve të oratorit do të merte për sipër organizimin një federate të madhe pan-shqiptare me marveshin e gjitha shoqërive që eksistonin. Propozimi I Zotit Marco Adams gjeti pëlqim unanimisht dhe u prit me brovëri e duar trukitje. Kështu ajo mbledhje mori fund dhe na u ngarkua neve të katërtve bara që të merreshin vesh me shoqishojnë e caktonin bazat e parat një bashkimit të dëshiruar si dhe kanonoren e shoqërisë. Vendimi I parë që u muar nga ne pasi u mblodh ishte të caktonin një sekretar me cilët do shkëmbeshin mendimet e shoqërive dhe si të ktill emëruan atë fanolin I cili e pranoi. Njëkohësisht u lajmërua edhe çdo shoqëri që të tërgonte në qendër nga një delegat përfaqësues fuqiplot që të vepronte së bashku me ne për esap të shoqërisë që dërgonte. Rekordi I parë që shpallëm ishte ky, shkuan Floqi. Të katër të nënshkruarit të zgjedhur për asamblesë si komision për të gjetur udhën e një bashkimi të gjitha shoqërive shqiptare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, u mlodhëm dhe vendosëm të pyeten të gjitha shoqërit e kolonit e tjera, ku nuk ekzistojnë shoqëri nëse u pëlqen një bashkim I përgjithshëm. Si e dëshirojnë bashkimin, në formë qendrore apo si federat, me çfarë do lloj qëllimi e dëshirojnë, me qëllim politik, letrar apo me qëllim propagandistik, popullor, në rast se ju pëlqen ky bashkim, ku mund të kenë delegatët e tyre për të ardhur në Boston për themeluar bashkimin. Njëkohësisht I lajmëronin se komisioni të katërve zgjodhi për sekretar reverendon At Fanolin me adresën PO Box 2445 në Boston, Massachusetts, me cilin do bëshin marveshit. Gjithashtu lajmëronin se mbledhja e afërme do bëhet në 3 mars të vitit 1912. Komisioni I Bashkimit, Fajkonica, Kristof Loqi, At Fanoli dhe Pascal Aleksi. Pak më vonë ishin zgjedhur këta delegat përfaqësues fuqiplot, për shoqërinë Besa-Besën, zoti Lambi Çikosi, për shoqërinë Mirëbërëse, At Naum Çerja, për shoqërinë Kombëtare të Worcesterit, Kostika Treska, I cili u zëvendësua prej Kosta Vasilit, për shoqërisë Përlindja dhe Malli më Mëdheut të Jamestownit, Kostaq Kota për shoqërinë Dallëndyshe të New Yorkut dhe Arsimi, Kristo Kirka dhe Komitetin Flamuri I Krujës Ilia Tromara.
Në një mbledhje që u mbajt me 24 mars të vitit 1912, u vendos të bëhej dhe kanonoria e shoqërisë, qëllimi së cilës do të ishte për një propagandë popullore. Tani mungonte emri i federatës dhe kështu u mblodhëm të gjithë organizatorët delegat që ta gjenin emrin e ta pagëzonim shoqërinë. Gjithse cili prej nesh propozoi edhe nga një emër, kush emrin Plugu, kush Parmenda, një tjetër propozoi emrin Kastrioti, një tjetër emrin Skënderbeu, një tjetër pronopoi emrin Përlindja, gjithashtu por asnjë prej syresh nuk gjente pëlqimin e dur. Fundi fundit, Fanoli na hedh në mes emrin Vatra. U pam sy ndër sy me njëri tjetrin, jo se emri ishte i keq, po sikur s'na godiste mirë në vesh, por Fanoli me elokuencën e tij na dha disa sqarime e shpjegime të tjera signifikative e kështu na bindi të gjithëve dhe e pranuan unanimisht me brori e dorë trokitje. Kështu pra, shoqëria jon e madhe mori titullin Federata Pan-Shqiptare Vatra. Mbi këtë u paraqit dhe kanonoria në shkruar për të gjithëve e cila u këndua me kujdes të madh, u ra u bisedua mirë dhe u pranua duke mbajtur një proces verbal të cilin e nënshkruan të gjithë organizatorët dhe delegatët. Dita e 28 prillit 1912 ka qenë dita e fundit e bisedimeve për Vatrën dhe kjo ditë mund të quhet dita historike e krijimit të Vatrës, e cila kaq shumë i shërbeu atë dheut në kohrat e rrezikshme që pasuan më vonë, shërbime më vërtet patriotike që nuk do të harrohen kurrë. Rekordi i 28 prillit 1912, që ishte rekordi i 9, përmbante zgjedhjen e pleqësisë së Vatrës, si dhe pleqtë të këtij iluzionin unanimisht zotrinë Fanoli, Lambi Çikozi dhe Kristo Kirka. Si organizator për formimin e degëve të ndryshme të federatës, u zgjodhën zotrinë Fajkonica dhe Kristof Loki, dhe si kontrolor u zgjodhën zotrinë Pascal Aleksi, Elia Tromara, Kosta Vasili. Por punën më të rëndë e më të vështirë, tani e kishin organizatorët, sepse këta të dy duhet të vinin në degë më degë, koloni më koloni, që të mbushin mendjen sa më shumë shqiptarve të hynin në federatë si antar, e do të organizoshin pas kuptimit të shoqërisë dhe do zgjidhin që se cila degë ose koloni për fajësi të saj. Çdo organizator duhet të mbante nga një konferencë të gjatë shpjeguese të qëllimeve të federatës, por në mënyrë që njëri organizator mos largohej nga tjetri me temën që po zhvillonte, sepse fjalët duhet kishin po një kuptim të përbashkët, dhe kështu u bë. Kur u mbështuam të dy me zotin Fajkonica për të ndarë për të rregulluar midis nesh kolonitë e degët e ndryshme, u ndodhë dhe Fanoli. Zoti Konica zgjodhi vetë ato degë për kolonive ose degëve që ishin më të përmbledhura, më numerike, më antare, por dhe më të sigurta për të organizuar, kurse mua më la ato më shumë më të vështirat ku kishte element gjithfarësojsh mendje që s'mund t'i futje let në rrugë, sepse në më të shumta të këtyre kolonive gjendeshin edhe shumë grekoman shqiptar, që përdonin që vinte ndërmend e që të mundin të ndalonin shokët e tyre të bëshin antar të shoqërisë Vatra. Me gjitha të, unë si kundështova Konicës që të mos vinte do një mos marveshje të qartej puna. Pra, zoti Konicës gjodhi këto dek të Limnit, të Worcesterit, të Manchesterit, të South Bridget dhe Center Falls. Fanoli, si miku dhe bashkëpunuesi i Konicës, u ofrua të organizoi dhe ju bashkë me meshët që do mbante në kishë degët e Bostonit, Natikut dhe Chochituatit, mua më lanë degët e Milfordit, Franklintown, Marlboro, Hudson, Taunton, New Bradford, Bedford, bashkë me Saco, Livingston, Sanford, Augusta, Concord, New Hampshire, Franklin, Pennacoke dhe disa tjera më të vogla ku duhej të përmblidheshin në 3 deri në 4 koloni me një, sepse nuk ishin kompletuar antarët për arsye se çdo degë që formohej duhet të kishte të paktën 21 antar. Kurse në këto koloni të dorës së dytë, unë kisha të takoja të 4 ose 6 ose ku më pak antarë, dhe kështu ishte nevojë të konstatoja dhe të pashkoja një katund ose qytet që gjithë të formonin kështu një degë. Dhe këto ishin vështirësinat më të mëdha për mua, po me gjitha to nuk u dëshpërova, por e mora punën për sipër. Së fundi e kemi organizuar të gjitha, por që kemi hequr sidomos unë, një zot e di. Kështu punët e Vatrës gjerë këtu shkonin shumë mirë dhe vazhduan deri më 14 korrik
të vitit 1912. Federata Vatra, si pas kanonores, do të kryesoj për një sekretari jo kryetari, i cili sekretar do të ngarkoj, po me ato dytyra të drejta që mund kishtë dhe kryetari, e ky do pagua $20 në muaj. Veçanërisht, mbasi anën e kanonores dhe gazeta e dielli e mbështeti, organi Vatrës do të ishe nën kontrolin në shoqërisë, gjithashtu edhe redaktori dielli do të paguhej si nga era, po tani prej federatës jo si më parë për shoqërisë pesabesën, e cila u konfundua me të tjerat në federatën Vatra, pandaj dhe mbledhja përgjithshme e federatës, që përbëhej për kryetarëve të gjitha degëve e kolonive, duhet të zgjidhte definitivisht edhe një mot më mot gjithë parinë e federatës, do me thënë organet e saj vepruse që ishë si shtamë sekretari, redaktori djelit, manageri djelit, arktari dhe komisioni dhe kontrolorët e federatës. Gjeratere, si sekretar ishte Fanoli që u zgjodh përkosish prej nesh në formimin e si për të fatës dhe redaktori drejtus i djelit isha unë. Zoti Konica në këtë kohë tremujore që kaloi prej ditës e 28 prillit deri më 14 korik, që po bëhet fjalë, nuk la mjet pa përdorur për të bërë propagandë midis kryetarëve të degëve të ndryshme që ta votonin e si të bëheshe ai sekretari federatës, për arsye se ish edhe ngushtë financiarisht e vonte mjaft. Unë i shikoja këto veprime të zotit Faj Konica, po nuk isha pse shqetësohesha, se unë kisha redaksin e diellit dhe mund të rrojnja familiarisht, edhe pse kisha familjen aty në Boston, ku jetonin bashkërisht me kryeministin e sotëm, thot pa i për atë kohë, Koço Kota, me gruan e ti. E prandaj, jo vetëm që nuk i solla pengim, zotit Konica, në këto veprime e përpjekje, po për kundra se endimoja dhe vetë, duke porositur kryetarët e degve dhe miqët e mi të veçantë, të ndimonin dhe të zgjidhin bide si sekretar që tjeton të edhe i, si ne, pasi dhe Fanoli që ishte prift, s'kishtë të voj të bëj sekretari federatës. Muas më prishte puna që të ishte ai sekretar, do më thënë kryetari Vatrës, e unë redaktor i gazetës, mjaftonte që puna të vinte mirë. Kështu pra përfundon kujtimet e ti, një nga drejtuesit, një nga krijuesit e Federatës Pan-Shqiptare, Vatra, Kristof Loqi, jo aq i njohur për këtë punë patriotike apo i harruar nga regjimi komunist, pasi vdiq në burg në vitin 1955. Me gjithë veprimtarinë e tij të veçantë patriotike, me gjithë punën e tij të gjithanshme kulturore, në çdo fushë, në jurisprudencë, në drejtësi dhe në veprat patriotike dhe në krimtarinë e tij patriotike, sidomos në dramaturgjinë dhe komedit e tij. Por vepra më e madhe që ka bërë Kristof Loqi është pikërisht iniciativa për krijimin e Federatës Pan-Shqiptare Vatra. Lavdi atij, lavdi të gjithve që kanë luftuar me patriotizëm për Shqiptari. Mirë takoshim në emisionet tjera. Unë jam i nderuar si dishepull i tij. Arti ka të dhe, ma të bukrën e kar, me fuqin e kësaj zëmre do të këndon.